10 viteve të qëndrimit të tij në Gjermani tregon se ka pasur ditë kur ka munguar edhe komunikimi me familjen e tij. Megjithatë, kur flet e kujton qëndrimin në shtetin Gjerman, thot se është bërë pishman që është kthyer pasi që sipas tij atje janë kushtet më të mira për jetesë. Po, ka pas. Ka pas, tregojshin krejt për lagë, që shoj djegë, që po rrinë djeshk, naltë, njënik, krejt tanë. Do ka një këpër malzi në rëzhaja, ne krejt shpërndam, s'kan dit asë një për tjetërin ku jënë. Njëri për familjet vetë, normal. Folëshin gjithu, në tregojshin për gjitha punë. Shumë delikatë, nuk mëjt njëri me përshkru që shka qenë ajo. Që është fort, ka qenë friga, kanë qenë vrasje, tana. Nuk kanë dit asë një ku a për tjetërit. Kanë e mborë, mdjeshk. Me thmini, me fkrejt, honë shumë merë, po. Po lojme të epshin edhe atje edhe në gjuhën Gjermanët, në të nëjërët. Krejt, për gjithë ditë ka pas, lojme krejt për Kosovën ka dheke, të në. Në gjuhën, kom rapi shumë, në që jem këthy, se me kushtet atjejti dhe kundra këtu mi krasu është shumë. Ma une, drejten për të thëmë për që është komponu me letra, me ato, në esra mu me për drejta shkoja petë. I ki kushtet, e ki punën në garantume, tëna. Ty të qëtë pej punë e këtu, s'ki ku fartarnave. A ti edhe më dalë pej punë, e ke pasë entin e sigurimit pëndësimit, e ke morë rogën, ti ka qitë për para tri punë atjera, s'gjede, cëllon punë pëdonë, edhe ke pasë pëndësimin a petë punën. Këtu të merë privatit qëtë si interesën a ki familja, a s'ki familja, a s'ki sigurim. Unë komponu 5 vjetë një firmë këtu në pej, a s'ka pagu trust, a s'kur gjëjqë. Po i kanal ka 20 euro për 20 punëtore, i nërë i ka 20 euro për trust. Po s'ki kur farë sigurimi, kujtë më janë ku. Në shtetë me emën po, po më funksion kërkunë. Me qenë se edhe vetë ka qenë në rrugët e mërgimit, rinisë sot me i zeti nuk i vëfaj që po braktisin vendin. A i beson se kjo po vije si pasoj e mungesës e punës. Qërët ashtë në mune me thonë gjithë shka, po edhe këta të rritë nuk munën më nej gjithë ditën në për kafeneja, në për i kafe me pi edhe punësim kërkun hisë. Edhe ata dojnë punë, dojnë tëna. Në tja u bënë qeveria punën, a kërkush nuk shkojnë vend huj. Kush ome nën që e ka fajë që këtë pëdallin njërë? Po krejtë që ome në të thash një fjallë, në shtetë jemi, po në funksion s'ka kur gjo. Kur gjo s'ka në funksion? Kus ki sigurim, mas pari, që ka tënë tjetër? Ata rinia me pas punën, me pas sigurimet, me pas kushtet, bile sa gjysa e përëndimit, asë një s'kishë.